الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أفندرم الله عز وجل كيوسن زيسيس ومرسيد تشمون تلقانون متشمعيانات Salat dhe selamet ja shojmë profetit ton dashur Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij, të ndershëm dhe besnik, si dhe të gjithë atyre të cilët mundohen me ndjek rrugën e tyre deri vitet e fundit saj bote. Do të vazhdojmë inshallah me fol lidhje me temën se si ta fitojmë xhenetin e Allahut azza wa jalla. Ka shumë për këtë temë që më flitë, porse jam mundu shkurtimisht ata që janë më kryesore me i cek bashkarisht në mënyrë që të punojmë sa më shumë të nxitemi, me punu sa më shumë me fitu nësinë Allahut azza wa jall dhe kështu me fitu xhenetin e tij, inshallah na mëson që të gjithë janë banor xhenetit. Normalisht duke e përgatit hutbën dhe duke pa ato gjana që si kina cek, ka shumë gjana, më thonë edhe, e përgatit hutbën dhe dalin shumë dhe të tërë është mi hekë për me shpurtu hutbën, dhe me thonë të shi, unë disa i kam marë po edhe bergët kam nga njërës e kësaj, më ka plot gjana që mund bëhen, gjana që është i kina që Allahu Azza wa Jall, me anë të cilë e fitohet gjeneti Allahu Azza wa Jall. E pare që du të cekim sot, është gjihadi në rrugë të Allahut azza wa jall. Gjihadi, lufta në rrugë të Allahut azza wa jall, është prej sebebeve që njeriu e fiton xhenetin e Allahut azza wa jall dhe fiton gradat më të larta në xhenetin e Allahut azza wa jall. Vetëm për gjihadin, më fol, për vlerën e gjihadit, do ta kishte marrë disa hutbe, jo marrë me qenë një pikë e shkurtër. Porse, normalisht, ne dhe e kena shkurtur maksimum me dhanë thjeshtat mesajt dhe rëndësi e gjihadit në dinin Allah dhe zëvëgjë dhe me pasë si ata që luftojnë dhe vritën në rrugë të Allah dhe zëvëgjë shpërblimi i tyre është gjenetit në gradat më të lartë të gjenetit Allah dhe zëvëgjë ajetet janë shumë dhe prej tyre thotë Allah në surën saf ajetit dhe ja juhelladina amenu o ju që këti besu هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ أو شيكيني بسو أدونت يو ترغوي يوفا پر ني تركتي اتيلا يشبطون پر دنيمي تيلا عشو يا تؤمنون بالله ورسولي بسوني الله دا دربو بي ندي يوش بازا سوكسيس پا بسيم از يوم رابا نوكا فلير بسيمي تو دي پربارا پستاي تيلا پستي بسوني نا الله دا بيغمبير محمد صلى الله عليه وسلم وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم بس تاي لفتوني نروت الله عز وجل ما مالين توي ما باسورين توي ذا ما فيت توي ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون ذا كيو أش ما مير بريو نسييني بريا تيري شهديني شكام دول نسي تي بسول الله دا بيغمبير محمد صلى الله عليه وسلم dhe lufton rrugë të Allahut xhalla xhelaluhu me veten tonë dhe me pasurinë tonë, ajeti pasues thot: "Yaghfir lakum dhunubakum", ju fal juve gjunahet tuaja. "Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyiba." Qad Allah azza wa jalla, nëse ju luftoni rrugë të Allahut xhalla xhelaluhu, Allahu ju fal gjunahet dhe ju vendos juve në për xhenete. Po është të cilëve redhin domen në për palatet bukura në gjenetet Allahot Azogje. Wa mesakin e tajibet e në fi gjennati atnin
në përgjennetet e adnit, në përgjennetet e përheshme që ka përgatit Allahu Azza wa Jall. Dhe thot në fund të ajetit, dhalika al-fawzul adhim, kjo është fitoria e madhe. Pra Allahu Jalla wa Ala, shumë ajete na tregon, shpërblimin e atyre që luftojnë në rrugë të Allahut edhe të dorëzojnë shpirtin, ose vriten në rrugë të Allahut Azza wa Jall, kjo është njëri prej tyre, që tregon se shpërblimi është janë xhenetet e përhershme të Allahut Azza wa Jall, në përballat e bukura që i ka përgatitur për këta njerëz Allahu Jalla wa Ala. Edhe hadithet janë shumëta që flasin për shahidin, për vlerën e xhihadit në rrugë të Allahut Azza wa Jall, prej tyre që transmetimi i Tirmidhiut dhe Ibn Majah, ku ka tregu pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam 7 cilësi të shahidit, ati si vjen shahid, e ka 7 veçori ose 7 shpërblime në momentin që ai vjen shahid. I jepë për Allahut Azza wa Jall. E parë, ka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam me pikën e gjakut parë që i rrjedh prej trupit, që ndodhë Allahu ja falë gjunah. E dyta, ka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ati me një herë i paraqitet vendin xhennet, e shikon vendin ku ka më shku, në xhennetin e Allahut Azza wa Jall. E treta, ai është i ruajtur prej dënimit të varrit. Ai është i ruajtur prej dënimit të varrit. E katërta, ai është i ruajtur prej trishtimit të madh të ditës së gjykimit. Dhe e pesta, ka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ati i vendoset kurora e derit, si shahit. Ku vetëm një gjevahir që t'inët këtë kurori, të është ma mirë se kretë dënjaj dhe qka kënë të. Dhe e gjashta, martohet me 72 hyri në gjenetit e Allah të zogjen, dhe e shtata ndërmjetëson për 70 vetë prej farefisit ti i futë gjenet pa logari. Subhanallah. 7 shpërblime dhe të mlaja që Allah Azza wa Jall, ja jem shahidin. Pra, me njëherë në redhën e gjakot, ati i falim gjunah. E shikon venin e ti në gjennet se ku ka me e pas. Êshtë i rujtu prej denimit varit. Êshtë i rujtu prej të rishtimit mal ditës gjykimit. I vendoset kurora e nderin kokën e ti ku vetëm një gjevahir. Që në banë e a kurora është më mirë se kretu një e shka kërë dhe. Martohet me 72 hyri dhe ndërmjetëson për 70 vetë. Prej të afrën ti për me hynë gjenetit e Allah të sëqë. Shpërblim shumë i ma, para atë që luftan dhe edhërëzon shpirti në rukë të Allah Azza wa Jall. Hadith tjetër të rasutan Ebu Davudi, lidhje me gjihadit dhe vrejnë e gjihadit. Ibn Abbas radiallahu anhu thot, ka thënë profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur kanë ra vëllezrit tanë shahid në Uhud, luftën e Uhudit, e din një luftë në Uhudi, lufta e dytë e madhe, që kanë ba musliman të suri. Po është vra dhe aqe e pejgamberi sot Muhammed, radiallahu anhu. Kur janë vra vëllezër ta në luftën e Uhudi, ka thamë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allahu shpirtrat e tyne i ka vendosë në përshpend të gjithë, dhe cilët shëtitin e përlumejt e qenekit, ata hanin nga frutet e qenekit, dhe në gjithë të shite për kandil të ardë të varën në hije në afshë të Allahot Azza wa Jall. Pasi kanë përjetu mirësi dhe knajsi të gjenet, janë të rritu Allahot Azza wa Jall dhe i kanë thënë, jara, kush do t'i lajmëroj vlezërit tanë se ne jemi gjallë dhe përjetojmë gjithë të knajsi në mënyrë që ata të mos mesin mrapa në gjihad, pra të vazhdojmë gjihadit, të ti vlerën gjihadit, kush pa mi lajmëroj vlezërit tanë? Allahu Azza wa Jall ka thënë, unë i lajmëroj. Edhe ka zbrit ajetin 169 surës Ali Imran. Ku thëtë Allahu Azza wa Jall, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. Mos i konsideroni si të vdekur, ata që janë vranë rrëmë të Allahu Azza wa Jall. Dhe në ajetin, بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِ يُرْزَقُونَ. Por se ata janë gjallë dhe shpërblehen tek Zoti i tyre. O shehen furnizohen dhe këzotit. Zbërë kjo ajet që të regonë, se shqipët në vdesin, o la të kulu li me juktelu fi se bini lahi amua, bel ahjarun, o la kina të shkurun, mos ju thoni se kanë vdek atyre që janë mërën rrëtë Allah dhe zë vëgjel, por sa ta janë të gjallë, por ju nuk e kuptohë, dhe të Allah një ajet e. Subhanallah. Shukra, në të regonë në këtë hadith pejgamberi Muhammed, sallallahu alaihi wasallam.
për shpërblimin dhe knajsin e madhe që udhëran Allahu shahidave pasi e dërzoj shpirtin rrugt Allahu Gjellewal. Hadith tjetër transmeton Imam Bukhari. Atë një sahabi ka pasur një Harith radiallahu anhu. Është vrarë luftën e Bedrit. Luftën e parë, luftën e Bedrit. Na e Harithit ka shkuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ka thënë ja Rasulullah. Si është gjendja e Harithit? Ka pyetur për birin. Se ka thënë nëse ai është në xhennet, unë nuk kam më qenë për të. Ama nëse nuk është në xhennet kam më qenë shumë për. E ka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E ka thënë djali jot ka fituar gradën më të lartë, ai është në xhennetul firdaus. Arashej luftën e Bedrit, i ka thonë, djali jot ka fituar në gradën më të lartë xhenetit, ai është në xhennetul firdaus. Alhamdulillah. E shumë e shumë hadithe tjera që flasin për vlerën e xhihadit rrugt Allahut azza wa jall, për shpërblimin e madh të shahidëve, atyre që bi dorëzojnë shpirtin në rrugën e Allahut xhallahu ala. Grada e shahidit është një gradë e lakmueshme, ku gjithë se cili duhet me e lakmu, ku gjithë se cili duhet me bën dua Allahut me amanat gradë, sepse Allahu azza wa jall gradën e shahidit ja ju a jep edhe atyre të cilët nuk luftojnë, edhe atyre të cilët do shta vdesin në shtratin e tyre, nëse me sinceritet e lusin Allahu me Allahut me gradë. Pra dhe edhe ne, insha Allahu ta'ala, të lusim Allahu azza wa jall që të na adhurojnë këtë gradë. Që shka thamë profetit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, hadith e imam muslimit, ibn Majah dhe Nesai, men sa'il Allah ta'ala e shahada bi sidqin, bellagahu Allahu menazil e shuhada, wa in ma ta'ala firashi. U shakar kon ka thamë Allahu azza wa jall, u shakar kon gradën e shahit lejkët në sinceritet, në athësia zemës, Allahu azza wa jall ka me adhuru, ka me qua dhe me ngrita të ngratën e shahidave edhe nëse vdes në shratin e ti. Hadith sahih. Doa në qatë që Allah në qatë në adhore në edhe neve këtë gratë këtë mojë. Prej punëve të mira që bëhet se bëhet me shku njëri më gjenetin Allah më rrasë zahë gjenë është edhe toleranca apo zjemër gjërësia e atyre njerëzve që japin borç, ka fshi borçlive të tyre. Borçje është një lloj lecimi për një pjesë të njerëzve që si kanë mundësi. Pra dhe edhe, ai që jep borç do të më qenë shumë i gjanë. Nëse borçlia në afatin e caktur nuk ka mundësi me e këthy borçje, me e toleru, me e shtu afatin, nëse gjendin e kjetë mirë dhe e shikon borçlinë që s'ka mundësi me këthy, atër falja për hirtë Allahot dhe zëvëgjel, se do të kesh përblimin shumë zmat dhe kryusja. Ka të regu profeti Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam, hadith muslimit, nga Udhejfa ibn Yamane, radiallahu anë, ka thonë, i dërgumi Allahot sallallahu aleyhi wa sallam, ka vdek një përsa, edhe ka hyrë në gjennetit e Allahot azza wa jall, dhe kur është pyth, qka ka vepru, qka ke vepru ti që ke hyrë në gjennet, përgjigja di ka qenë, se unë kam qenë një njëri që a marrë me trekti dhe njerëzve që më kanë pasë borç kur kanë qenë vështërsi ju a kam shtu afatin e borçit si dhe ju kam falë qovë nga ana e lekur qovë nga ana e pasunës. Se bebi që ka fitu gjenetin Allah dhe zëvëgjel ka toleru nga i borçlive ju a ka shtu afatin edhe ju ka falë borçet atyre që s'kanë pasë mundësi. Apo një rast tjetër po prapë i transmetuar nga muslimi ka të regu profeti Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam, ka qenë një person që jetë uha njerëzve, jetë borç njerëzve, dhe kërë e dërgën të dëbiri për me e marë borçin, ose borçin që ja kishë njerëzit, i dhosh të dëbiri. Shikoje, nëse borçlija e ka gjendin e keqin, shtyja e fatin ose falja, se ndosh të inshallah në falë edhe një Allahu azza wa jall, dhe ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, një ka vdekë, dhe Allahu e ka falë. Për njëri ka vdhej dhe Allahu e ka falë për shkak të tolerimi që ju ka pa borçlive, për shkak të fali që ju ka pa atyre që i kanë pas borç ati. Pra dhe edhe ne, inshallah, të jemi të atiu, jemi zemërgjan, jemi tolerant, ju alëtësojmë të jenë njerëzve, se inshallah, ta'ala, dhe Allahu në mëshirën në mëshirën e ti, në ati, ku këna me pas shumë nevoj për të.
prej punëve tjera që fitohet xheneti Allahut azza wa jall padyshim është edhe bamirësia ose sjellja mirë ndaj prindërve. Temë shumë e rëndësishme. Bamirësia ose sjellja mirë ndaj prindërve është prej veprave që e kënaq Allahun azza wa jall dhe është prej veprave që e çon njeriu në xhenet. Shumë ka hadithe për këtë. Prej tyre, transmetimi i muslimit, hadithi i njohur për gjithë secilin prej jush. Që ka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mirë për te. Mirë për te, mirë për te, tre herë. Për kë ja Rasulullah? Ka thënë për atë person, tek i cili pleqëroi dy prindërit e tij ose njëri prej tyre, dhe ai nuk e fiton xhenet. Çu ka thënë? Mirë për atë njeri. Mirë për atë njeri, mirë për atë njeri. Tek i cili pleqëroi prindërit e vet, të dy ose njëri prej tyre, dhe nuk e fiton xhenetin Allahu azza wa jalla. Duke ju bërë respekt, duke ju bërë shërbim, duke ju amin dhe ju. Që të regon se, mirësien e ndaj prinderve, kujdesin ndaj prinderve, është prej sebebeve që njeri mundet me fitu gjenetin Allahu, azza wa jall. Transmetim tjetër, saksum për Shah Albanit, një përsa me emën Talha ibn Muawiye al-Salami, radiallahu anhu, thot, kam shku dhe pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, i kam thani ja Rasulullah, dëshiroj me dalë në gjihad, dëshiroj me harë në luft, i ka thani, a ke nënë në gjahë? I ka thani, po ja Rasulullah, atër i ka thani pejgamberi Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, felsemha fa inna l'gjennet e tahta rëgjleha, këthehu i ka thani dhe, kujtesu për nënën tonë, shërbej nënën stande, bani hizmet nënën stande, sepse gjenneti është poshtë kanë vëtësaja, ka thamë pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Atën gjennet po, si e dhëmë një më prinderi, gjennetin e ke poshtë kanë vëtyrë. Kështu në kështë pejgamberi Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, e këta janë vetëm se disa prej hadithëve shumë ta, që në tregon pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, për rëndësi e mirësjellës me prindë. Për e punëve, që jam mundëson njeri u të me hynë gjenetin Allahot Azza wa Jall, kjo është për gratë. Është bindja ndaj hurra. Gratë të cilat dëshirojnë me e fitu gjenetin e Allahot Azza wa Jall, këtë bindë duhet me pas shumë kujdes. Me që janë të bindura të respektushme ndaj burrave të tyre. Sepse kjo është një prej kushteve që ata me e fitu, që ato me e fitu gjenetin Allahot Azza wa Jall. Hadithet janë shumëta, prej tyre, transmetimi i Ibn Hibbanit, që e ka saksu Sheikh Albani, rahimahullah, hadithi që gjithë e dini është njohur për ju. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ka të regu 4 cilësi të grave, që nëse këto 4 cilësi i plotsoj, e fitoj në gjenetin e Allah të zëvajgjel. Cilat janë, e para, ka thonë sallallahu alaihi wasallam, ajo gru e cila i falë 5 vakte dhe namazë, i falë 5 namaz, ajo e cila e agjërën muin e Ramazan, ajo e cila e runë nderin e saj dhe e respekton dhe i bindë burit e saj, ka thonë do t'i thuhet njitë i gjykimit, hyrën e cilën dhebë gjenetit të shirat. Ato në gjenet, motra muslimane, ja qejtë si gjenet, ja rruga gjenet, dhe tjera një bindë burit, është prej punëve që kënaqet Allahu Azza wa Jall dhe bëhet sebeb që gruaja të hyjë në xhenet. Hadith tjetër shumë interesant, që e transmeton Imam Taberani, Imam Bezari dhe e ka saksu Sheikh Albani rahimahullah. Ka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sikur ta dinte gruaja, sikur ta dinte gruaja të drejtën e madhe që ka burri ndaj saj. Ka thënë ajo nuk do të ulej gjatë kohës kur burri handarkën e tij derisa ai ta përfundojë ushimin. Çu ka thënë sallallahu alaihi wasallam. Po ta dinte gruaja të drejtën e madhe që ka burri ndaj saj. Ajo do të rrinte në kamp kur burri handarkën deri në fund, në kamp sulm të tij. Ai shkujtës më duhet të pas. Gruaja në marrëdhënie me burrin e vet. Apo një rast tjetë, që mësusin njerëzimit në mësërneve, që sa kukur, me vajzën e vetë, me Fatime, radiallahu anha,
Transmeton Imam Bukhari. Ka hyrë një rast pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam tek vajza e tij më e dashur Fatime radhiyallahu anha dhe nuk e ka gjetë dhëndrin Ali radhiyallahu anha. I ka thënë, "Ku është?" I ka thënë Fatime radhiyallahu anha, "Ai nuk ka mërzit mua, edhe unë kam mërzit atë, ka ikë kështu." Ka dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kërkuar dhe e ka gjetë në qoshin e xhamisë të shtrim, Aliu radiallahu an, i cili ishte bërë me dhe, trupi ti ishte bërë me dhe. Dhe kashkuja ka fshin dhe prej trupi ti, dhe i ka thënë, qo o baba i dhëu. Qo, nga që ishte bërë me dhe. Aliu radiallahu an, ashtu i ka përqy kjo thënë e pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, sa që ka deklaru ka thënë, thënë Aliu radiallahu an, se, kjo fjallë ishte fjallë ma mirë që kam dëgjuda i pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Shumë një matë qefi që e ka qëmi e po të rabë vaba i dhërë. E ka marë Aliun radiallahu anë, dhëmërin e vetë, dhe e ka qëmë të shpija e bisve, bashortës, Fatimës radiallahu anëha. Që ka po pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam? Shikone si ka vëpru pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam dhe si vëpru njërëzit sotë. Shikoni se ku është suksesi pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe ku janë gabimet dhe gafat e njerëzve sot. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka zhvilluar drejt. Ai ka vënë hakun ku e kujt e ka pas. Edhe nëse ai hak ka qenë kundër njerëzve të vet, siç ka qenë ai rasti që ka thënë sigurt kishte vjedh Fatimia e bija Muhamedi, unë do të kisha prej dorë. Kur ka qenë puna e qenë me drejtësi, ligjit Allah të zogjen, pejgamberi sa sëmë nuk e ka shkel drejten qofta dhe kur ka qenë puna një zëtëve. Edhe në këtë rast, i dërgumi Allah sallallahu aleyhi sallam, i ka thënë, oj Fatimi, Gjibrili aleyhi sallam ka urnu mu me të martu me Aliu, radi Allahu anë. Dhe ndaj i ka thënë, Aliu, burje, është gjennet dhe gjëhenem jë. Nëse ti e respektor kemi hynë gjennet me mu, nëse ti nuk e respektër, nuk kemi e shiu e në në gjëmit. Shikoni pësusin e njërzim. Se shkuar shimë dhe ti e bjes vetë, dhe nuk ishim dhe dhëmë të pithamë, që e ki ba vajzë? Pse ma kemë rëzit vajzë? Kjo? Po ishim dhe bjes vetë asaj e cilat do të përqenë shumë e kujteshme. Pa shortës. Duke i thamë se burrit është gjenetit dhe gjëhenem jo. Nëse dëmë gjenet, respektoj e burrit, nëse se respektojnë burin erë në gjennetës kemë. Apo ka thamë pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi sallam, hadith dhe iman të i midhjur, Ejuma i mëratin matët, wa zaujuha anha radin, dhe khaletil gjennë. Ajo gru e cila, vdes, duke qenë burri i knaqër prej saj, ka thamë ka jaka më vim gjennet. Punë për me hynë gjennet, shka për me hynë gjennet, ose kush për me hynë gjennet për gratë është, respektimi i burë, nderimi i burë, bindja nda i burë. Ajo dhëve cina vdes, duke qenë burri i saj, i knaqër për i saj, ajo ka me hynë gjennet të pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi sallam, ka ne unë i këshëlloj motërët muslimanë, tjenë kujdeshme në raport me burët e tyre, të mundohen me zita mundësit e tyre kjo përcu të shirat, e burën të dyre kur janë brenda shariat e ligjit Allah dhe zogjet. Dhe të kejtë kujdes, mos të kundërshtoj, sepse kundërshtimi i burin është, u më thamë, endenume për ta. Isha Allah dhe zogjet në uzëneve edhe e kratë tonë me qenë që si shkëpohë. Si shtash, janë shumë të vepra, ma në të cila përtojë gjenetja Allah dhe zogjet. Për i tyre që unë si kam cekë, të përshamull është bëmjësia të e kafshme, që i dy një hadithet e njohëra, e ati personin që ka shku tek një pusë, e ka pa një qenë duke se arë në lakë pusit, duke dhe pi balës e për në lakë pusit, e ka këtu se ka ejtë, e ka hekë pusit, ka hymë pusë, e ka mushë për unë, e ka dhënë qenit, Allahu për i tyve për i një të shkëmarës dhe e ka fundë që netë të përsa. Apo e shumë shumë tjera, si për shumë, tukë më thash për e djetë shumë. Ka thamë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith sa, kush i ru dy cilësi, për shumë,
pushëron dy cilësi ka më hyn xhenet, por së shumica e njerëzve nuk janë kujdesur me ato dy cilësive. Çka janë ato dy cilësi ja Resulullah, që hyn ka njeriu në xhenet dhe çka ka pa kujdesur me tyre? Ka thënë mas dhe namazë të fam 33 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah dhe 33 herë Allahu akbar, si dhe kur shkon me fjet një të ngjall. Ai i cili i thot këta, ai ka më hyn xhenet inshallah. Si ndodhi ja Resulullah, ta gjona mirë në Milan, dërgojë me ta fitën xhenetit, ka thënë shejtani vjen kur është pas i fal namazin, ja kujton me i pun, e nxiton e e bën me dal për xhamin edhe e harron i vaç. Ose kur shkon me fjet shejtani e vjen gjumë edhe nuk e lën me fal. Tes. Ne shumë shumë pun tjetër. Ma në cilë dhe fitohet xheneti Allahu ta zëvëgjën, po këtë hutbe të të mbyllim me rasin e Abu Bekrit që ti të di, i cili ka qenë për atyre njerëzve që kanë nxitu nga emina të mirë, me ba sa më shumë vepra të mira, është hadith i Imam Muslimit, dhe cili pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka pyetur sahabët, cili për ju është agjërush? Abu Bekri ka thënë unë. Ka pyetur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cili për ju sot ka marrë pjesë në xhenazë? Prapë Abu Bekri unë. Ka pyetur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cili për ju ka ushqyer në një varfër? Prapë Abu Bekri unë. Ka pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cili për ju ka bërë vizitë në një smur sot? Unë ka thënë prapë Abu Bekri radhiyallahu anhu, atëherë sot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ndodh që tek një njeri brenda ditës mund të ndodhë vepra dhe të mos hyjë në xhenetin në Allahu ta sojet. Pra ta jemi prej atyre që nuk janë të njëjë as i mirë, por se mundohemi me pa sa më shumë të mira në mënyrë që të fitojmë knesin Allahu ta sojet dhe të hyjmë në xhenetin e tij. Allahu na bëj zgjidhje për xhenetin. Aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله الذي وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Prejtunëve ose fa ndryshe prej atyre dhikrëve që ne bëjmë gjatë ditës që bëhet sebeb me fitu që ne dhina Allah të zëvëgjel u e këna cekë herë tjera është me e thanë gjdo ditë në sabah edhe në mbrëmje sejidu istikfari, sejidu istikfari. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت كير سيد الاستغفار كثان بيغمبري محمد صلى الله عليه وسلم حديث إمام بخاري أيتي أثرنا من جس ذفتس الدين أيش بي بنور الجنيتي dhe aji cili e thot në darkë dhe vdes atë natë, a i shkullët prej përnurëve të gjenit. Pra ne, inshallah, se i dhuri stikfarin, ta themi, vazhdimisht qdo di, temi të kujtesur, ata që e din përmëndsh, me thonë përmëndsh, ata që e din përmëndsh, me e marë mburoja muslimonit, me hapë, me lecu, edhe mos me ne këshu. Plus punëve të shumë të dhe të ndryshme, që duhet me bërë muslimonit me fitu, gjenitin Allah dhe zogjet, nuk duhet me harru vazhdimisht doat e tija, me elut Allahu që mi amun që gjenit. Me punu, me ban doa, të dyja mi shëshuru bashkë. Punë edhe doa, sepse doaja është me fanë që edhe kaderin Allahu të zëvëgjel e ndryshën. Doan mas me hejt, as një herë prej kojë sot, ku drejt Allahu të zëvëgjel. Vazhdimisht me kërku doa të në gjenit. Ndër tjera, kërkoj Allahu, kërkoj se ka plot. Hazinët Allahu së mërëj burë, veç kërkoj. Por brenda kërkesave tuja ta kesh edhe xhenetin, se kjo është më e rëndësishme. Ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam hadith që ka saksuar Sheikh Albani. Kur robi ka thënë elut Allahun xhenet xhelalu tre herë për xhenetin, po Allah më jep xhenetin, po Allah më jep xhenetin, po Allah më jep xhenetin, ose po Allah më bën xhenetin si dush. Kur i thot tre herë ka për xhenetin Allahu azza wa jalla, gjenneti i thëtë Allah, ja rëpë, bane këtë prej banorët gjenneti. Dhe ka thënë, kur robi i lutet Allah dhe zëvëgjet, o zëtë rruj prej gjehennemit, o zëtë rruj prej gjehennemit, tre herë, gjehennemit, o zëtë rruj prej zjarët gjehennemit. Me pashu të i gjë Allah zëtë,
مو ashtu siç na kam thënë Allahu xhalla xhelaluhu duke na dhënë shembullin e Jusuf Firaunit, asijes e cila është prej zojave të grave të xhenetit. Në hadith të saktë që e transmeton Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e ka lidhur Firaunin gruën e vet, e ka lidhur, ja ka lidhur dhurtë dhe kohën, dhe ushtarët e tij e kanë torturuar para arsyes se ai besonte Allahun azza wa jall, ndërkohë që ishte gruaja e Firaunit, i cili ju thonë njerëz që janë zoti. Dhe profet shkak e torturonin, ndiu do të thonë gruën e vet, Firauni me ushtarët e tij. Ka thënë pejgamberi sa ata e torturojnë kur largoheshin thënë ushtar, largoheshin ushtar prej saj, melaiket i bënin hija saj. Melaiket i bënin hija asijës. Dhe asija vazhdimisht bënd të tua Allah të zëvëgjel, thoshte, kalet, rabbit një li indë ka bejten fil gjenne, wa në gjini min Firaune wa ameli, wa në gjini min el kaumit zalimin. Në surë të hrima jeti një mëllë, ka këtë zëndu alë, që ka bo asija në atras, i ka thënë, o zë, më ndërto më një shpi, afër më shpire stanë në gjenne, më ndërto më një shpi, afër te, afër më shpire stanë në gjenne, si dhe më shkëto prej Firaunit dhe prej punëve tija dhe më ruj më shkëto prej popullit së nënqarë. Dhe thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu ja ka zbutu, ja ka hek perder dhe ja ka pas mundësime e po vendin e vendin gjennetin Allahu gjellë gjellë. Pra, duaja për gjennet e shprej se debë dhe inshallah që ne me u bo prej banorëve të gjennet. Allahu në bo prej banorëve gjennet. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما